këto 3 muaj nuk ka për të qenë fare lehtë. S'ka për të qenë lehtë sepse pritet rritje numrit të infektuarve. Për të shmangur me çdo kusht një mbyllje tjetër, e cila po tmerron gjithë botën. Asnjë nuk e parashikon dot, ne përgatitemi për rastin më të keq. Nuk ka sistem bot që përballon Covidin, qofse qytetarët nuk ndërgjegjëson. Më mirë mbaj një maskë të zakonshme, sa të marrësh maskën e oksigjenit nga e cila mund të mos dalësh dot. Muajt e vështirë vjesh dimër kanë trokitur, skenarët e parashikuar nuk janë as pak të lehtë. Shifrat me disa qindra të infektuar në ditë kanë të kurur shpresa dhe besimin se do të kemi një dimër të lehtë. Komiteti ekspertëve shpërsoi masat anti-Covid, ndërsa punët për hapjen e spitalit Covid-3 u përshpejtuan. Fatmirësisht, sugjerimi i komitetit ekspertëve drejtuar qeverisë në javët e para të pandemisë, që ish spitali i vjetër kirurgjikal të mos prishej për të bërë aty parkimi vertikal i QSUT-s, u dëgjua. Në spitalet COVID-1 dhe COVID-2, kapacitetet janë drejt mbushjes. Hyrjet-daljet janë dinamike në çdo ditë dhe mjekët parashikojnë se pavarësisht se rreth 40 shtretër janë ende të lirë në të dy spitalet, me këto shifra të larta infektimesh, është çështje ditësh që të mos ketë më vend. Shefja e spitalit COVID-1, profesoresh Najada Çomo, thotë se gjendja në spital është rënduar. Përveç 90 të shtruarve, është rritur shumë edhe numri të sëmurëve që vijnë në gjendje të rëndë shëndetësore. Situata natyrisht ka numër të shtuar pacientës që janë të shtruar me situatë kryesisht të rënduar në spital, sepse tashmë e dini që në spital vinë format të rënda apo format shumë të rënda apo kritike. Kjo varion si pas situatës ndërcore që personi ka. Sot që flasim, kemi rreth mbi 90 persona të shtruar në shërbimin infektiv, që po marrin ndihmën e kualifikuar maksimale nga ana mjekësore. Si do jetë mbas ditja, apo si do jetë darka, këtë sigurisht do ja lëm kohës, sepse kjo është një smundje që ka të papritura dhe unë jam personi që asnjëherë nuk kam bërë parashikime. Gjatë muajve të fundit, profesoresh Çomo një këmbë e ka mbajtur edhe në spitalin COVID-3. Ajo ka ndikur nga afër organizimin e dy pavionëve të dedikuar për COVID-in në ish kirurgjinë e vjetër dhe ka organizuar trajnimin teorik dhe praktik të rreth 50 infermierve dhe mjekve specialist, ku këta të fundit janë rekrutuar nga sistemi shëndetësor parësor dhe spitalet rajonale. Ne vazhdojmë të trajnohemi dhe të vazhdojmë të trajnojmë persona dhe që kur u vendos për të krijuar spitali COVID-3-4, ne kemi filluar të kemi pjesë të burimeve njerëzore, qoftë mjekët, qoftë infermierët, dhe kur flasë për mjekët, flasë për mjekët infekcionist të rekrutuar nga shërbimi ambulator. Mjekët infekcionist janë për spitalet rajonale, që dhe ato do jenë një pjesë e rëndësishme e menaxhimit të COVID në qoftë se do kemi një situatë me numër të shtuar personash të shtruar në përspitale, dhe është një proces që trajnimi i mjekëve infeksionistë, i mjekëve pneumologë, i mjekëve reanimator, i mjekëve të parsorit, është një proces dinamik që ka filluar dhe vazhdon në edhe sot që flasim. Është një personel që ka punuar për një periudhë kohore të gjatë në spitalin COVID-1, pra është i trajnuar si menaxhohen, si trajtohen të pacient, kështu që vjen realisht një personel i rekrutuar nëpërmjet portalit apo personelin infermieror i marr nga qendra spitalore universitare Nën Tereza, në ato shërbime që puna është më e pakët. Rektori i Universitetit të Mjekësisë Arben Gjata, njëherë është edhe përgjegjës për krijimin e burimeve njerëzore në këtë spital, thotë se stafi i mjekëve është i kompletuar. Në periudhën ku ishim më të qetë, u shtuan numri i personelit, u punësuan rreth 50 infermierë, të rinj që janë marrë në QSUT, që janë të dedikuar për Covidin. Dhe gjatë gjithë kësaj periudhe ata kanë punuar pranë spitalit infektiv, në mënyrë që jo vetëm të bënin trajnimin, po të kishin edhe eksperiencë pune direkt me pacientët me Covid.
Ndërsa nga ana tjetër shtuan edhe gjithashtu dhe numri infeksionistëve, janë përfshirë në strukturat spitalore një pjesë e infeksionistëve që kanë punuar në primar, gjë që ka bërë të mundshme sot që ne të kemi një numër të mjaftueshëm personeli infermieror, gjithashtu kemi edhe një numër të mjaftueshëm personeli mjekësor për të mbuluar nevojat e pacientëve që mund të vinë në këtë ambient të ri. Por cilët pacient do të shtrohen në këtë spital? Profesoresh Naja Daçomo sqaron me detaje organizimin. Së pari, do shtrohen pacientët që kanë problem për të ushtruar, për arsye se këtu është një infrastrukturë e ndërtuar me të gjitha parametrat, pra është i aksesueshëm për të ardhur në spital nëpërmjet ascensorit. E dyta, dhomat janë të pajisura me atë që ne kemi më shumë problem nga të gjitha, me oksigjenin, që është investim i bërë muaj më parë në këtë spital. Së treti, në dhoma kemi respiratorët që do përdoren atëherë kur duhet. Pra kemi një spital që është spital subintensiv dhe me terapi intensive brenda. Konkretisht shohim një aparatur këtu, doktoresha. Çfarë lloj aparature është kjo? Ky është një aparat imazherie portabël që shkon këy te shtrati i pacientit kur ne kemi urgjenca mjekësore për të bërë diçka te pacienti nga ana imazherike. Mos harojmë që një pjesë e pacientëve do të vinë me ekzaminim të bërë në urgjencën e shërbimit të spitalit infektiv, ose janë pacientë që vinë nga gjithë spitalet rajonale, ku dhe ndej ka ekzaminime imazherike që ata i kryen, por në situatët saktuara, sigurisht që duhet kryer edhe imazheria këtu brënda. Pra, në një farë mënyrë, dosja pacientit është e filluar kur vjen këtu. Është absolutisht e filluar dhe duhet vetëm për të vazhduar në procesin dinamik ndjekjen e këtij pacienti. Ndryshe nga spitalet COVID-1 dhe COVID-2, ku teknologjia është përshtatur për të sëmurët me COVID, për shkak të vetë natyrës që ka kjo sëmundje, në spitalin COVID-3 kjo është marrë parasysh që në hapje të shërbimit. Në këtë spital, me një kapacitet prej 150 shtretërish, është instaluar linja oksigjenimit në çdo shtrat, ndërsa pavionët do të kenë në dhoma edhe respirator të lëvizshëm. Sikur se shikoni, shtrati është një shtrat normal për një pacient. Shikoni ofrimin e oksigjenit, natyrisht ku aksesorët e tij nuk janë të ofruar, të parë akoma. Ky është një aparat. Ky është respiratori për cilën flitet ai shumë. Respiratori, ky është monitori, është janë oksigjeni në mënyrë absolute që është instaluar dhe ju them që sasia e oksigjenit që përdoret te këta persona është në shifra të jashtëzakonshme, në sasi të jashtëzakonshme. Sa harxhon në ditë spitali janë infektiv oksigjen? Besoj se është një shifër që mund të thotë zyra ekonomike dhe jo unë, por është një shifër. Një pacienti ndoshta sa i duhet? I duhet një sasi oksigjeni deri në 30 litra, deri në 40 litra në minutë për shkak të problemit të aparatit respirator që ata njerëz kanë. Pra është një smundje që sasinë e oksigjenit e kanë ndër kërkesat kryesore. Sigurisht për ata persona që shtrohen në spital, jo për ata që janë në kushte ambulatore, dhe e dyta që është që një pjesë e madhe e këtyre pacientëve kanë edhe smundje kronike, siç është zemra, siç është diabeti, siç është tensioni i lartë, që vetë to i japin probleme në pjesën e frymarrjes. Një pacient që mund të jetë në gjendje të stabilizuar mund të rëndohet, dhe siç e shihni këtu janë të gjithë ambientet janë pajisura me respirator që po patë nevojë të japësh oksigjen, me monitor për ta ndjek. Gjithashtu do ketë dhe reanimator që do punojnë. Mund të ketë dhe konsulent pasaj nga mjek të tjerë të spitalit, mjekësi interne, kardiologji e tjerë, në mënyrë sepse është sëmundje komplekse. Duke qenë një sëmundje e pabes, edhe pse në këtë spital do të vinë pacient që më herët e ka nisur trajtimin në dy spitalet e para COVID, është riorganizuar edhe ajo që quhet terapia intensive. Po hym në një tjetër ambient të spitalet COVID-3, është njësia e terapisë intensive. Dikur u tha se ky spital do të ishte vetëm për ato raste që do të shërbenin më mirë hotelerisë, pra atyre rasteve që merrnin shërbim një herë në spitalin COVID-1 dhe COVID-2 dhe në vazhdimësi deri në negativizim të virusit do të vijonin këtu. Por është menduar ndryshe këtë radhë. Kemi edhe terapinë intensive. Pasi mund të kemi raste nga ato pacientë që vinë nga spitali COVID-1 dhe COVID-2, të cilët në një moment të caktuar mund të përkeqësohen. Pikërisht për këtë do të flasim tani, në këtë moment. Doktor, pse pikërisht terapi intensive në spitalin COVID-3? Do kemi aq shumë raste të rënda sa do të na duhet edhe kjo pjesë? Asnjë nuk e parashikon dot. Ne përgatitemi për rastin më të keq.
Aktualisht jemi në një situatë ku kemi rritje të rasteve të smurve me COVID. Dhe normalisht, paralelisht me këtë shkon dhe rritja numrit të rasteve të smurve rënd. Të detyruar për të trajtuar në njësitë e terapisë intensive. Dhe numri i shtretërve terapisë intensive është rreth 25. Janë postet të cilat janë të pajisura me të gjitha gjërat, me të gjitha aparaturat që i duhen një terapie intensive. Është një spital ku ne kemi punuar, ambientet të spitalit ne i njohim mirë. Kjo njësi është parashikuar që të funksionojë në një situatë rëndimi të gjendjes dhe të shtimit të numrit të pacientëve të cilët do të jenë në gjendje të rëndë. Aktualisht situata po përballohet me mundim në të dy spitalet COVID-1 dhe COVID-2. Jemi në kushte normale të punës. Puna është e vështirë, nuk jemi në kushte perfekte, por jemi në situatë vështirë, kështu që ne do ta bëjmë punën tonë ashtu siç duhet bërë. Gjithashtu kemi ruajtur nga sallët operacionit që kanë qenë dhe një sallë operacioni që nëse do jemi pacient COVID mund të operojnë këtu që mos operojnë në ambiente të tjera ku nuk janë COVID. Pra ti të kemi një ndarje edhe të kirurgjisë në QSUT sepse përpara operoheshin vetëm në sanatorium. Kurse tani një pjesë të rasteve që mund të jenë COVID dhe do kenë nevojë për ndryrje kirurgjikale, mund të operohen në këto ambiente, ku është edhe një sallë operacioni. Që do të vi stafi i mjekëve për të operuar. Natyrisht, nuk do rinë kirurgët këtu, por në qoftë se do janë raste COVID, kirurgët do të shohin, do fishën, do operojnë me masë anti-COVID. E ndërsa stafi i mjekëve dhe infermierëve duket se është i zgjidhur për të mbuluar me shërbim për ata që do të vinë në këtë spital, për numrin e reanimatorëve, përgjësi terapisë intensive për COVID-19-ën, doktor Krenar Lilaj, thotë se puna do të organizohet në mënyrë të tillë që asnjë moment pacienti të mbetet pa shërbim. Këto spitali janë konstruktuar për të përballuar një numër të vogël të terapisë intensive në kushtet e tyre, në kushte normale. Por në këto situata të jashtëzakonshme që kemi, e kemi thënë edhe herë tjetër që numri i posteve në terapi intensive është improvisuar dhe është rritur pasi ka patur nevojë që të smurët e rënd të trajtohen pikërisht në njësitë e terapisë intensive. Nëse ne do kemi, le të themi, një mbushje të kapacitetit të terapisë intensive këtu, sa reanimator do të duheshin në punë? Tani, stafi i reanimatorëve është në gatishmëri që të përballojë çdo situatë. Organizimi i punës do të ishte i tillë që të gjitha situatat e vështira ti përballoni me sukses. Kur hyn në punë reanimatori, në cilin stat të sëmundjes? Reanimatori hyn në punë pikërisht në atë stat të sëmundjes kur kanë dështuar të gjitha mjetet e tjera të trajtimit tek i sëmuri dhe insuficienca apo pamjaftueshmëria, pamundësia e një të sëmuri me COVID për të marrë frym apo për të oksigjenuar gjakun rritet. Doktorisht Ajata Çomo do të vijojë të jetë pjesë e drejtimit edhe në këtë spital dhe këtë ka vendosur ta bëjë me vullnetin e saj të plot, pambarësisht ngarkesës. Ajo preket kur kujton sforcën e jashtëzakonshme që stafi i saj po bën prej 9 muajsh për të shërbyer dhe për të shpëtuar jetë. Juve do vini në këtë strukturë, doktoresha? Unë sigurisht do jem pjesë edhe kësaj strukture, edhe. Edhe kësaj strukture. Pra do t'i mbani të dyja strukturat në një drejtim të vazhdueshëm. Patjetër, patjetër. Është një ngarkesë për ju? Besoj se kur e bën një punë duhet ta çosh deri në fund dhe kjo është detyrim që ke kashi pozicionit të shefit të shërbimit dhe e dyta është një detyrë që e bën kashi popullit tënd kur ka nevojë për ty. Doktorisha, nga burime të sigurta di që ju edhe gjatorëve të natës nuk lëvizni nga infektive. Si ja bëni? Kjo është një detyrë që duhet të rish dhe qenia në spital sigurisht që e ndjek më mirë pacientin, e ndjek më mirë edhe pjesën e personelit mjekësor, që unë dua ta falenderoj sinqerisht për një punë të paimagjinueshme, që vetëm ne që jemi brenda e dim çfarë punë e madhe bëhet brenda të spitalit. Por
Por ndërsa rrethi ngushtohet çdo ditë, e duket sikur askush nuk do të shpëtojë pa u infektuar. Ajo që i trëmben të gjithë është mbyllja. Për të shmangur këtë, mjekët luten pa u lodhur për respektimin e masave të thjeshta që i kemi vetë në dorë, ndërsa ndihen të keqardhur që ndërgjegjësimi qytetarëve në pjesën ndërmuese është shpërfillës ndaj këtyre masave. Realisht më krijon një keqardhje të pallogaritshme sepse ne nuk masim sa jemi lodhur, e cila është një lodhje e tejskajshme. Por të paktën kur ti lodhesh për të shërbyer popullit tënd është detyrë dhe nuk është asgjë më shumë se detyra. Por edhe populli, pra popullata që na ndjek ka detyrë që të mbajë një maskë, e cila është një maskë parandaluese, të ruajë distancimin fizik që është një maskë parandaluese dhe nëse ti shikon një vend në botë që njerëz janë me maska dhe kanë numër rastesh, ti thua të paktën ta njerëz po bëjnë detyrën, në një pjesë të madhe popullatës tonë ti shikon njerëz me një indiferencë dhe mbi gjitha njerëz që bëjnë thirrje që mos vini maskën sepse maska nuk është mjet mbrojtës. Dhe unë është një gjë që e kam thënë dhe përsëris. Më mirë të mbash një maskë të zakonshme sa të mbash një maskë oksigjeni, që kur sikurse e shikoni, gjithë investimet që janë bërë edhe për marrjen e oksigjenit janë sepse vuan në mënyrë të jashtëzakonshme mushkëria dhe to oksigjen ti e merr nëpërmjet një maske, andaj unë përsëris, më mirë mbaj një maskë të zakonshme sa të marrësh maskën e oksigjenit nga e cila mund të mos dalësh dot. Natyrisht që ndihemi të keqardhur, gjithë ndihemi të keqardhur dhe ndoshta gjëja më e dobët që kemi pas gjatë gjithë kohës për mua ka qenë mos ndërgjegjësimi si duhet i publikut. Ne kaluam fazën e parë të Covidit me lockdown, e kaluam shumë lehtë. Dhe u kriju një opinion që Covidi s'është asë gjë hiku. Dhe faktikisht ja ku jemi sot që mund të kemi nevojë që po na godet dhe ky është një nga të metat e mëdhaja që kemi patur, bile s'ka pas thuaj që ka ardhur në Shqipëri, që dilnim nëpër Tiranë dhe nuk çuditej që njerëzit nuk mbashin as distancim, as maska, as këto rregullat bazike të Covidit. Megjithatë, unë besoj që kjo është e pritshme sepse është stina, ne na ka goditur çik më vonë se shqyrë ka qenë dhe kohë ngrohtë. Po besoj që në ndorë dhjetor janarit deri në shkurt të muajit më të vështirë. Po i kaluam me sukses ato, atëherë mund të mendojmë që ndoshta e kemi kaluar këtë riskun e madh të kësaj pandemie. Është shumë për të ardhur keq, pasi të shohësh të sëmur që vuajnë ekstremisht dhe madje edhe humbin jetën e tyre, është një gjë për të ardhur keq dhe njerëzit duhet të reagojnë. Fatkeqësisht, unë vërej që njerëzit nuk reagojnë ashtu siç duhet. Prandaj dhe numri i të sëmurëve në spital shtohet dita ditës, prandaj edhe numri i jetëve të humbura është kaq i lartë. Do ta përballoj periudhën vjeshtëdimër ky spital? Këtë nuk e di asnjëri. Se bën dot të parashikim. Unë besoj që kemi me këtë ritme infektimesh. Unë besoj që kemi edhe një spital, thotë është pyetje duhet ta bëni aty atë SHP-s, të Institutit Shëndet Publik, sa ta merr me parashikime. Por di që ne kemi edhe një spital tjetër që është nga dishmëri 4, që është në autostradë dhe varianti fundit që është menduar që nëse rastet do jenë papërballueshme, të hyjnë loj pasaj edhe spitalet rajonale. Duke qenë që pjesa më e madhe e spitaleve rajonale kanë janë të karakterit të hyrjes horizontal, ka godina që mund të përshtaten dhe aty pastaj të trajtohen pacientët Covid, edhe në të paktën fillimisht spitale rajonale. Të shpresojmë që është shumë e domosdoshme që njerëzit të zbatojnë rregullat në Covid. Nuk ka sistem botë që përballon Covidin qofse qytetarët nuk ndërgjegjësohen. Ndiheni të izauruar, të lodhur? Po të lodhur ndihen të gjithë, po unë besoj që të gjithë bashkë do përpiqemi ta kalojmë dhe këtë situatë dhe do bëjmë çfarë është e mundur ta kalojmë dhe këtë periudhë dhe cilën na pret përpara që do jetë sinqerisht do jetë periudhë e vështirë. Shpresojmë që të kontrollojnë rastet sepse nuk është vetëm problemi është mos kemi lockdown tjetër, sepse është një dëm shumë i madh ekonomik, nuk e di sa krah do ketë Shqipëria ta përballojë.